أشهد أن محمد رسول الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لدينا الله جل شأنه تطفيلين historikun e dijes hadithit ose se si u shkrujt edhe se si u shënu hadithi profetit alayhi salatu wassalam. Pas marrëm temat që kishin të bënin për besimin edhe për fjalën nga Allahu te Madhu. Dikush nga dietarët e mëdhej më përpashëm herëshëm shumë vite përpara madje shumë shekuj përpara tregon edhe thotë që patanistët me kërku dije edhe me nejnë me djetarët thot, nejta një kohë gjatë. Edhe pas i kalun, thot, një kohë gjatë, thot, e shifësha vetën time që nuk kisha nëzën aj shumë dije ose nuk kisha marë aj shumë dije. Një dit, thot, mas jo bona pesimist me vetën time, e marë thot, rrugën thot që më shkëput nga dhja. Rrugës, Allahu Gjeleshanu thot, të regoj një shembull shumë të madhë që u bodë me thamë shkak që u kthehem edhe i herë dhjes, valim se da. Thot, pashtot të një burim, thot, ishte një pik ujti, dhe me thamë, pikote një pik ujti, edhe poshtë ishte shkëmbë, ishte burë, pikote pika ujti, thot, edhe në kalimin e kohës, ajo pik ujti e kishte bërë grovë guri. Kishte bërë guri grovë. Nejta thotë edhe menohë me vetën time dhe thashë, Subhanallah, me kalimin e kohës gjatë thotë, pika ujti që është dobët, guri që është shumë i fortë ka bërë grovë. Pra kalon në gjurë dhe guri. E thotë, për Zotin thotë, asë truri im nuk është më i fortë se sa guri, por se edhe dhja është më fort edhe më peshë se sa ujti. Pra ndaj thot, do t'i kthehem edhe i herë thot edhe do t'i vazhdoj. Edhe desha Allahu Gjeleshanu që kjoj person, mas shumë vitesh edhe mas shumë kohë është dhe më thënë dojt për djetarëve të mdojnë. Qa desha të them dhe më thënë hyrjen e mësimi tonë? Desha të them që njeri që dhe më goj i dhishëm me 2 ose me 3 herë në ju me mësimi, ose me 10 herë këtu me mësim, nuk keni për të gjithë në njërë, sepse dhe ato që e njësim me mësutia në njësim gradualisht. Dhe dija më dhe njërë është ajo cila vjen gradualisht dhe më thonë në kohën e vetë. Dhe që merët me gradualitetin e duhur. Mas i farë kohë, e shëtë një riu pra dobi e asaj që ka mësu, edhe i jepë Allahu që lesha në ndryqim, qofë se dojë të madhë i Zotë që të punoj me dijen që kam sukë. Në fillim fare temës tonë, se neve kemi thonë që do t'i bajmë temat shkurtra, në fillim fare temës tonë, neve do të shpjegojmë pak se qëfar është hadithi, ose qëfar është sunneti, ose tradita e profetit alayhi salatu wassalam. Dietarët e islamit japin një përkufizim shumë thjesht i cili thotë, mbaje mend edhe mos haro. Hadith ose tradita e profetit alayhi salatu wassalam është çdo gjë që transmetohet nga i dërguari i Allahut, paqja e Zotit qoftë me të. Qoftë ajo prej thënieve, qoftë ajo prej veprave, qoftë ajo prej pranimeve ose prej cilësive të tij. Kur themi prej thënieve, për shembull, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat." Hadith vërtet thotë, kërkimi i dijes, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, kërkimi i dijes është detyrë dhe është obligim për çdo musliman apo muslimane. Kur themi neve thënie, më falni, kur themi vepër, për shembull, profeti alayhi salatu wassalam, siç tregon hadithi, sa herë që shkonte të shtrihej në shtrat, po marrim një shembull. Mbështetej thotë në krahun e djathtë, më thonë, i përqente që të shtrihej në krahun e djathtë. Kjo është për i veprave të profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe kështu është e përgjithshme që të veprohet nga gjithë. Kur themi për pranim, neve kemi thënë një shembull e përsërisim prapë. Ka problem, ka dhe shembull të tjerë, por që ja flamë përsëri sepse është gjë që ndodh. Kur të ikëm sunetin e sabahut,
Parnas and a file farzin. Erdhen gjatë një përshamu? Edhe dhe file është farzin. E file farzin s'ke file sunetën, që të përshamu? Atëherë mundet që sunetën të file është pas farzin, nëse farzin është file në kohën e vetë themi, jo në fundin e kohësve. Se të përshamu është fundin e kohësve, atëherë dhe presë që dhejës atë rajë tjeli, nuk mund të file është sunetën ti në kohën që nuk e darë tjeli se të përshamu. Ku e që i leva argumenti për këtë mund, atë argumenti është se profesa Senem ka falë sabahun, ka qenë duke dalë nga xhamia, ka patë dikë duke falë namaz. I ka thotë, çfarë je duke falë, se ti u falë me ne? Thotë, oj dërguar e Allahut, më shpëtoi, thotë suneti për para, thotë, nuk e falë ato, edhe po e falë tani prapë. Atë herë profesa Senem e pranoi këtë pranë, nuk tha, as po, as jo, por se dhe pozicioni që a i e pranoi këtë si dhe prë dhe u largu, vazhdoj për tregon që është aprovim për të. Pra çdo aprovim i profetit sallallahu alejhi dhe sellem llogaritet si sunet ose si hadith profetit alejhi sallallahu alejhi dhe sellem, sepse po dishte se nuk lejohej i dërguar i Allahut dhe profetët e Zotit nuk mund të hesh din ndaj asaj gjë që është e palejuar, sado e vogël qoftë. Ose për cilësive që tregohen, domethënë ka libra që tregojnë për cilësitë e profetit sallallahu alejhi dhe sellem, që thonë si kanë qenë, do më thonë, cilësit e profetit a.s. Qoftë ato cilësi morale, ose qoftë cilësi fizike, do më thonë, fizionomike në trupin e ti. Atëhere, që të kuptem diçka, cita është pozita e sunetit ose hadithit lidhe me Kuranin, se ne kemi Kuranin që është lare Allahut, kemi hadithin që është lare profetit a.s. Po, që dëllim nëse që lidhje kam të me njëra tjetër? Lidhja me njëra tjetërën është se ato vinë nga i njëti burim, vetëm se Kurani është fjalla e drejtë për zdrejtë e Allahu Xhelashanu. Kurse suneti ose tradita e profetit alayhissalatu wassalam dhe hadithet thënien profetike, po nga Allahu e kanë burimin se dhe ato pjesë e fesë janë, thënë nuk e tha nga vetja vetë profetit alayhissalatu wassalam. Por se nuk janë si Kurani që është thënie drejtë për zdrejtë që kur lexohet është adhurim, edhe kur lexohet për çdo gjë ka 10 sevapë, pra hadithi nuk është kjo. Por se edhe hadithi është me burim prej Allahut Xhelashanu dhe me orientim prej Allahut Xhelashanu. Nuk mund ta lejë Allahu Xhelashanu profetin alayhisalatu wassalam që të gabojë në një thënie të tij ose në një vepër të tij, domethënë sepse suneti edhe tradita profetike është ajo që sqaron Kur'anin edhe e zbërthel Kur'anin. Ku e gjejmë neve këtë? E gjejmë neve këtë? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Dhe ne ta zbritëm ty për kujtimin pra Kur'an të Allahut Xhelashanu që ti t'jo sqarosh njerëzve. Po me çfarë do të sqarojë profeti alayhisalatu wassalam Kur'anin që është për mbledhës? Do të sqarojë me sunetin pra me traditën e tij profetike. Ja juhe ledina amen ma di shbaru ma di u rësule vë uni e më nimin ku po ju që kini besuar bindu një Allah, bindu një profetit gjithashtu dhe të parë dhe për jush. Nëse ju bini kontradikta me të parën e ju, këthejmë një Allah but edhe profetit ti, pra kush është ajo që kalion profetit ti, është sunetin, pra është tradita profetike. Ndërsa me një jetë që është edhe më i qartë, ako ma thot, u e ma ata ku më rësullu fëhu dhu, u e ma në haku ma në mu, fëndëllu. Ate që ju jetë juve profetin mereni dhe e keni obligim të mereni dhe ate që ju ndalon juve profetin, atëherë juve lejeni atë pra edhe largohu një prej saj është e qartë. U e me një shabri një rësullu dhe i cili e kundërshton profetin alayhissalatu wassalam dhe zgjedh rrugë tjetër përveç rrugës besimtarëve, atëherë neve thotë Allahu Xhelashanu do ta lejmë atë të vetën, edhe pastaj do ta çojmë në xhenem. Pra, do ta lejmë rrugën e vet, e braktis Allahu Xhelashanu dhe e çon në xhenem Zotin e rujt me çfarë përfundimi ke që është ai. Në hadith të vërtet tek Imam Maliku edhe tek Imam Hakimi, profeti alayhissalatu wassalam thotë: "Tarak tu fiku me mrejmi lën të dhillu mate me sektun, bihima kitabu bahi vë sunëti." Thot, ju kam lën dy gjëra, thot, nëse do të kapemi pas këtyre, pra nuk ka thonë vetëm një, po thot dy gjëra, nëse do të kapemi fort pas këtyre, s'kemi për të mbur, libri o bahu edhe sunëti, pra tradita ime. Ela inni u titull Kur'ana, wa mithlehu me amë. Wa mithlehu me amë, thot, unë, thot, profetë a.s. ka thonë Allah, që në shumë Kur'ani, dhe diçka tjetër të ngjashme me të, pra që ka fjalën për sunetin për traditën e tij. Ose thotë një anë tjetër, aleikum bi sunneti, po i them këto argumente sepse nuk do i kthehemi më këtyre argumenteve, pra ti themi ti e zaurojmë që mësimin e parë. Se pastaj kemi të bëjmë me si u shkruajt,
me historinë nga dietarët e mëdhenj islamit dhe nga dietarët e hadithit të shumë rrallë edhe vështirësitë që kanë hequr ato ose se si e ruti Allahu që le shumë në fejnë në anë të hadithit edhe si e ruti hadithit e profetit për lesë dhe Islam. I di qka ta keni të qartë se asë një fejnë tjetër, nuk e ka dhe që e ka feja Islamit, përveç libri që është libri Allahu që le shumë në Kurani që është i rujt, që ditën që e zbëjtë Allahu dhe deri sot është i freskët, ashtu pa ndryshu asë një gërë, por edhe hadithin e ruti Allahu që le shumë me qa ruti? E ruti me zinxhirin e transmitimit që e kanë pa dietarë. Asë një fe tjetër nuk ka zinxhir transmitimit. Asë një fe tjetër. Edhe një fe në gjithë ato që kanë transmituar hadithet, një fe biografia të në dhe një fe të jeta, është që të shkrim ka kutu kur rejaj, që janë libra që flasin për burat e transmitimit hadithit, edhe ju ka bo autopsia edhe kontrolit e gjithë dhe atyre që për ati që të marrësh hadithet e profetit Alejhi Salatu Wassalam, i kanë pa dietarë të mëdhej. E kjo është një punë gjigande edhe një vepër e mahnitshme dhe mrekullueshme që kanë bërë ata në shërbim të Islamit. E kështu rujt feja Allahu Xhaleshanu. Po si menoni ju se feja Allahu Xhaleshanu rujt me dëshirën e njerëzve vetëm kaq? Ajo është prej Allahu Xhelle Xhelalu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Neve e zbritëm Kur'anin, thotë Allahu Xhaleshanu, dhe ne e mbrojmë atë. Po mirë, rrush Kur'anin dhe mos rrush shpjeguesin e Kur'anit, atëherë do kuptonte Kur'ani gabim. Iku një argument. Dërsa argument më i qartë akoma, thotë Allahu Xhaleshanu në surën Qiyamah, që ju thashë atë ditë, thotë inna alejna jam'ahu wa Qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' Qur'an thumma inna alejna bayan. Thotë Muhammed, thotë Allahu Xhaleshanu ka marrë përsipër që ta tubojë Kur'anin dhe ta ruaj komplet, kështu që ti thotë mos uzito më shumë se ç'duhet, edhe përkushtoj aq sa duhet, sepse Allahu ka marrë përsipër këtë punë. E nëse e do, nëse e lexon Kur'anin, thotë lexohe me radhë, edhe me atë rendin e vet, sepse leja ndonë Allahu thotë se edhe sqarimin e ti, thumë e ila alejna bejane, edhe sqarimin e ti, pra që janë hadithet e profetëve, i merë përsipër me rrugën e Allahu Xhaleshanu. E ke qartë, Kur'anin famlar. Nuk mundet asnjë dietar, sa do i madh qoftë, ta kuptoj Kur'anin pa ditë prej haditheve të profetit alayhisalatu wassalam, ato që e shpjegojnë Kur'anin. Për shembull, këtu ndahen edhe dietarët. Këtu ndahen edhe dietarët tek thellimi i fe, edhe tek shpjegimi i fes. Sa më shumë të dish në hadithet e profetit alayhisalatu wassalam, aq më mirë dhe aq më thellë hyn në interpretimin edhe kuptimin e fes edhe Kur'anit librit të Allahut. E sa më pak dish, aq më pak di edhe me kuptu fen, edhe aq më pak di edhe me shpjegu fen, domethënë, edhe Kur'ani, libri e Allahut Xhelle Xhelalu. I gjë duhet me di që nuk ka asnjë person, nuk ka asnjë person që ta ketë përfshirë gjithë hadithin e profetit alayhisalatu wassalam. Majni mend, nuk ka asnjë dietar sa të madh qoftë. Qoftë edhe Imam Bukhariu që ka ditë 1 milion hadithe të sakta për mënë. Qoftë edhe Imam Ahmedi Rahmet Past, Ahmed ibn Hanbel Rahimullah, që ka ditë 1 milion hadithe të sakta për mënë. Qoftë edhe Imam Maliku që ka qenë koka e dijes edhe djetari me Imam i Medinës, asë një nuk e ka përfshin e njëherë komplet hadithin e profetit a.s. Tregohet se një djetar që ka pasenën e Imam Zuhri, Muhammed ibn Shihab Zuhri, kjo është një këpë një nga personat, ose një nga djetarët më të mëdhejt Medines që është marrë dhe me shkrimin e hadithit pas kohës profetit Alejhiselatu Wassalam me përmundimin e hadithit, me porosit të halifes muslimanë. Imam Zuhriu një ditë ka qenë po falë në xhami, edhe shef një person që e jep selamin në një formë çuditshme, do të thonë edhe në një formë ndryshe. E kap Imam Zuhriu dhe i thot, falë Allahin, i thot, me qenësi, me buzi. Të lutem, i thot, kjo forma se si edhe selam, i thot, nuk është e transmetuar nga profeti alayhisalatu wassalam. Qa i thot, si duket ishte në një kështu, njeri do më thonë që nuk është se kishte dije, edhe se qa të kokën fort për dije, i thot. Por e ti i thot, pse po na bëk shumë të si kur e di gjithë hadithin e profetit alayhisalatu wassalam, e di gjithë, i thot, ta ngejnë Imam Zuhriu. I thot, jo, thot, nuk e di gjithë. Po qaj, di 2-3, i thot gjithë, sunetit edhe të hadithin profetit alayhisalatu wassalam. Jo, thot, nuk e di 2-3. Po qaj, di një dytë, thot, di gjysmën e hadithin. Po, besoj, thot, di gjysmën, ma jena që Imam Zuhriu kush ka qenë, besoj, thot, di gjysmën.
E, po kjo është gjysma njerëz që nuk ditë Zahrat selam aleikum. Pra, imagjino, ai që ka qenë dietar shumë i madh, edhe thotë, duket, thotë din gjysmën e të gjithë traditës së sunetit të profetit aleyhis salatu wassalam. Si nisi historia e hadithit, si nisi shkrimi i hadithit. Tu duhet me pas kujdesin diçka, se ka njerëz të cilët kanë punu kundra fesë dhe kundra islamit, i thonë mushtashkimja në orientalist, dhe më thonë, të cilët e kanë studiu islamin me rolin dhe me themelin. E kanë studiu islamin, por jo që po bo musliman edhe me ju ndërzu Allah, e kanë studiu islamin me qëllimin që me gjetë të meta ose me gjetë gabime edhe me fund dyshime të muslimanët. E kanë dhila, jo është beja Allah, nuk mund të fusit një kush dyshime dhe s'ka asë kundër thëmjit. Atëherë, që kanë thonë? Kanë thonë që hadithi i profetit alayhis salam edhe tradita profetike nuk është e rujtme, duhet me dyshu të ajo. Pse? Duhet me dyshu thonë sepse ajo nuk është shkrujt vetëm se një kohë të gjatë pas vdekjes profetit alayhis salam. Edhe ka hadithe të qarta që profeti alayhis salam e ka ndalu që të shkuhet hadithi. Si e ka ndalu? Po e ka ndalu, thonë. Edhe përmendim një hadith që thotë Ebu Sa'id el-Khudri, transmetonet dhe hadithi është isa, thotë, neve thotë, e kemi lutë profetin a.s. thotë, jemi lutë që ta shkrujmë hadithin dhe a i nga kam dalu neve që ta shkrujmë, nuk nga ka dhonë neve. Ndërsa në një hadith tjetër, në Ebu Hurere, thotë, neve thotë, dolem thotë edhe ishim duke shkrujmë thotë disa nga hadithet e profetin a.s. E i dërgumi Allah në pa dhe në tha qashtë që po shkruoni juve. I thanë që po shkruin fjallë të tuja. Pra hadithet profetike. I thëtë profeti alayhi salatu wassalam, nuk i humbje dhe nuk i qojnë në humbje ata që ishin për para jush, vetëm se shënimi i fjallëve të tjera përveç fjallëve të Allahut që leshanë. Pra i përzin fjallë të tjera në fjallë të Allahut. Edhe këtu kuptojnë edhe një arsye pse është ndalu. Momentin e parë dhe fazën e parë islam. Pastaj është edhe një hadith tjetër, i ngjashëm, thot profeti alayhis salam, thot mos shkruani prej meje, thot asgjë, thot, sepse ai i cili shkruaj prej meje diçka tjetër përveç Kur'anit, le ta fikë atë, le ta fshihet. Pra janë tre hadithe që transmetohen në ndalimin e shkrimit të hadithit. Atëherë thon kohën e profetit alayhis salam nuk u shkruaj. Kur u shkruaj hadithi? I themi neve mos u nxitoni. Sepse kjo është fillimet e islamit, edhe juve keni kap prej haditheve vetëm atë që ju leverdis juve me fund juve dyshimet tek muslimanët. Juve jeni bosi puna shejtanit kur e pyetin, dikush shejtanin, ju shfaq shejtanin tre kohë. Edhe i tha, "A dina e jet Kur'anin?" Tha, "Po, ora si di ai jetën?" Tha, "Kur'ani ditë disa ai, ai shejtani ditë disa ai Kur'anin." I tha, "Çaj jetë është di?" I tha, "Te para tha, "Oj, lulli musalli, mirë për ato që falen." Ishe ka vetëm ajetin e parë, po vazhdoj edhe i qikëtë. Mirë për ato që falen, ajetin dytë, të cilët e lejnë bazdore namazin edhe haraj në të. Po ajet tjetër i thotë, velate, krabu salate, dhe mos ju afronin namazin. Ishe ka vetëm pjesë të parë të ajetin, po kush o vazhdoj me ajetin, më enë të mësukarë, dhe juve jeni të dehur. Pra mos ju afronin namaz, kur jeni dehur, ku ishe të su vetëm pjesë të parë. Edhe këto të shkëm su vetëm tre hadithe, ai që nuk ka dije për shkak të thonë me gjithmonë që kanë ditë të sakta apo si që ka punë. Atëherë i themi, shiko, se dietarët e Islamit i kanë seru të gjitha. Siç janë këto hadithe ka edhe disa hadithe të tjera që do t'i lexojmë neve. Siç transmetohet nga Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Thot, shkruaja gjithçka që dëgjoja për profetin alayhi salatu wassalam. Ky hadith është saktë si sot edhe Sheikh Albani do të thonë. Thotë shkruaj diçka që dëgjoja për profetin sallallahu alajhi wasallam. Më vin thotë një ditë mushrikët, se unë imasha shënim hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam. Më vin një ditë mushrikët kurëshët e Mekës edhe më thonë. Po çika kjo thon për Allahut, ti shkruaj këtë fjalë të Muhamedit. Çfarë e thënë që si ka për Allahut, ti shkruaj këtë fjalë të Muhamedit. E unë thëtë u bona me rakë, thotë se fillon duke fut dyshime, thotë, tek besimtarët me vëgjo. E thashe e nërgumi Allah, shiko këshu këshu po më thonë më shikët edhe dunë me të godit ty me këtë gjo.
Çaj thot profeti alayhi salatu wasalam, i thot, po Abdullah thot, e vendosi dorën këtu dhe thot, Abdullah thot, shkruaj thot gjithçka që del prej kësaj goje se pasha atë në dorën e cilit është shpirti i, kjo gojë nuk flet vetëm radiallahu anhu. Kush është Ebu Hurere? Ebu Hurere ka qenë një nga sahabët që ka transmetuar më shumë hadithe nga gjithë sahabët e tjerë. Ka transmetuar 5374 hadithe nga i dërguari Allahu. Janë çudit, po thuaj se të gjithë sahabët ose të gjithë dietarët kanë thënë se ka mundësi. Kanë thënë ka mundësi sepse ai ishte njeriu që u kënaqte më pak prej dynjas. Edhe ishte shumë i përkushtuar me profetin Alayhis salatu wassalam. Rritej gjithë ditën pas dërgimit të Allahut. Edhe ato hadithe që i shpëtoheshin vetë, që nuk i dëgjonte drejt për drejtë, ai që përkushtoi ishte sa që shkonte te sahabët e tjerë që i kishin dëgjuar dhe ja merrte hadithën, edhe i mante më ose i shënonte. Ebu Hurere radiallahu anhu përpara kush e di si ka emrin Ebu Hurere? Apo ai mos. Jo, kjo është punja, është si thonë epiteti, po si e ka emrin vetë ai Ebu Hurere? Emrin e vërtetë se Ebu Hurere është kunje që jeton arabisht është domethënë epitet që thirret baba Filonit. Po emri do të jetë tjetër, për shembull, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka pasur emrin Muhammed ibn Abdullah ibn Abi Abdullah, por kunjen e kishte Ebu Tasim. Atëherë Ebu Hurere ka pasur emrin para se të mos musliman Abdul Shams, robi i diellit, adhuruesi i diellit, robi i diellit ibn Sakhr. Abdul Shams ibn Sakhr. Kur është bo musliman, profeti Alayhi Salatu Wassalam i androi emrin dhe i tha, nuk shka po që ta ketë muslimani emrin Abdul Shams robi i diellit, por ti do ta kesh emrin Abdulrahman ibn Sakhr. Edhe ka marrë emrin Abdulrahman ibn Sakhr. Kështu ka pasur emrin Ebu Hurere. Pse i thoshin Ebu Hurere po bajnotës? Sepse gjithmonë ai, edhe kur dilte me kullos, domethënë baktinë, nëse kishte ndonjë punë diçka, gjithmonë merrte me veten një mace, ka pasur shumë qejf mace. I herë tregohet, ai që them se ndaj që mund ka qenë me mace domethënë, sa që tregohet kishte fleit macja që rrobave. Ktu, që rrobave kishte fleit mace. Edhe ky për mos me zgju macën, ju desh me ikë prej rrobën me lënë macën aty se kishte zonë rrobat edhe i subhanallahu. Domethënë imagjino çan njeriu. Ky e Hurere që thonë juve vje i ditë të profeti Alayhi Salatu Wassalam dhe thotë ojë në rrume Allahot. Thotë, për Zotë, thotë, po munohem, thotë, që ti mësoj hadithet e tuja, por bëjë të Allahot, thotë, që ti majhë menë, thotë, se nuk e kam memoria, do me thonë, nuk e kam memoria në ty ku duhet. Profeti Alayhi Salatu Wassalam, në një hadithi thotë, atëhere thotë, dihmohë, thotë, me djathë të në tënë dhe pra me shkrimin. I tha që shkruj hadithet. Kurse në një hadith tjetër i ka thonë hapë rrobën e burrit. Siç e kanë rrobën, siç e kanë rrobën ato domethënë arabët, e hapi rrobën kështu. Boni dua profeti Ali sallallahu alajhi wasallam që transmeton me sakt. Boni dua profeti sallallahu alajhi wasallam, edhe pastaj mos i boni dua, thotë ja udhi e burrit, thotë, e un thotë mora thotë burrit, sikur më futit diçka të punë rroba ime. E mora thotë edhe u largova thotë me bereqetin e duas profetit Ali sallallahu alajhi wasallam. E masa saj ditë, thotë, Wallahi, Pasha Allah, thotë, s'kam arru më asë një hadith. Masa saj ditë, s'kam arru më asë një hadith, thotë e Hurere. Atëhere, e ka urdhnu vetë profetja Alayhis salatu wassalam që të ndihmohet në memorizimin e haditheve me shkrimin, do më thënë, ose me shkrimin e haditheve. Gjithashtu transmetohet në Rafia ibn Hudejq, se ka thënë profetja sallallahu alaihi wasallam, neve thot të gjonim hadithet e ti, e i thejnë, o i tërku një Allahot, ati shënojnë neve hadithet e tuja, i thot, po thot, shënojnë ato dhe nuk ka asë një problem. Gjithashtu nga e nësik mani transmitohet, se ka tham profetës se Allahot, i se lërë, ka i lërëin me për kitabe, thot, dijen, thot, lidheni me shkrymin, pra lidheni që mos t'iki duke e shkrymin. Në mënyrë figurative. Edhe hadithet tjera ku profeti sallallahu alajhi wasallam i ka urdhëruar sahabët dhe i ka lejuar që të shkruajnë qoftë ato çështjet e sadakas ose të zakatit, qoftë çështjet e trashëgimisë, qoftë pra. Po edhe ato hadithe kanë qenë, edhe ato hadithe kanë qenë që të transmetohen për mesidat, sadakas, ndal zakatit, ndal këtë, gjithë janë shënuar dhe janë marrë çmim. Dhe një nga hadithet më të forta dhe më të qarta për këtë gjë është se ka qenë një person që quhej Ebu Shah. Ebu Shah në kohën kur është bëhë, dhe më thonë, kur është bëhë qëllimi i Mekës,
është marrë edhe hyrja e lamdumirës që ka marrë profeti alayhi salatu wasalam. Ai hyrja që kemi shkëput neve një sentencë vogël edhe kemi vonë aty domethënë një paragraf që kemi vonë aty në xhamia, është hyrja e gjatë. Mund ta keni hasur, mund ta keni lexuar që është shumë gjë e bukur edhe e mrekullueshme. Ky ishte nga Jemeni dhe i thotë Redi Hukumi Allahu thotë, a do ma shkruash thot këtë që ta kemi edhe unë thot? Edhe i thotë profesa se më shkruja, i thotë e pushat thot, shkruja i thotë hyrën e lamdumirës, pra këtë hadith gjatë që transmetohet profesa se. Atëherë që kanë thonë djetarë së në kanë thonë, po si ka mundësi pas ka 3 hadithe që e ndalën dhe pas ka 5, 6, apo 7 hadithe apo më shumë që e lejojmë ose pas kanë cithë vetë profetis e lëllojës. Atëherë kanë thonë, kuptimi i kësaj është që në fillimin e periudës së zbritjes e Kuranit, profeti alayhi salatu wasalam i kaloi sahabët ta shkruajnë hadithin që mos përzihej me Kuranin. Dhe kjo ishte përgjësi, domethënë, përgjësi. Më pas, profeti alayhi salatu wasalam e abrogoi këtë si urdhëresë dhe këtë si ligj, duke i lejuar sidomos disa prej tyre që ishin shkruajtësit, të cilëve nuk ishte frikë profetit alayhi salatu wasalam se do katroshin fjalën e Allahut dhe fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Derisa të duhej Kurani tamam që dilte vetëm fjala e Allahut mos u përzitet me hadithet profetike. Gjithashtu profeti alayhi salatu wasalam nuk është se e kishte ndaluar domethënë në fazën e dytë për të gjithë njerëzit. Ishte ndaluar pra vetëm për ato të cilët mendohej se mund të përzihej kjo çështje, ndërsa sahabët e tjerë e shkruanin atë siç ishte Abu Hurajra, siç ishte Aliu radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Amr, siç ishte Enes ibn Malik, e tjerë që transmetohet e shkruanin hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam siç tregohet. Më pas pastaj kjo ishte shkrim individual. Më pas pastaj e kanë shkruar edhe tabiinët. Ka shkruajtë, do më një vetëm që e shkruajtë për sëriqin që e mësoshin për menë që dhe ja transmitoshin edhe të tjerëve si shtërkojtë në praditën. Ndërsa më pas, a i cili e ka bërë, dhe më thonë, në mënyrë të organizuar dhe me institucionale, dhe më thonë, dhe me urdhër zyrtar, ka qenë Umer ibn Abdulaziz, ka qenë a i cili dhe urdhër. Është konstituar me sahabët që kanë qenë gjallë, se ka arritë të më thonë prej sahabët dhe profetit se këllohë se më që i ka pas gjallë, dhe është konstituar me sahabët. Dhe mas i ka marrë dhe mendimin e dyre, 30 ditë një mujë reshtë ka falë namaz istiharë, për këtë njësë më gjithë mërë, 30 ditë ka falë namaz istiharë. Që o mërët në plesë, ishte vetë djetarë, kur ullë të vitis djetarëve, ishte djetarëve, edhe dilte pa si për atyre, dhe më thonë, ja kalote, edhe djetarëve për dijen fetare. Atëhere, dele dhe thot, për njërës të mundu thot që të shkruj thot hadithin, të angrumbulloj dhe të atupoj hadithin e profetit se ka bavis, një mund të alejt e njënjë të tjetërit e tjetërit të tjetërit, por të angrumbulloj dhe të atupoj atë thot në për libra të më, sepse kam frikë thot se mos vdesin djetarët e bashkën e ta vdes edhe hadithi ose tradita e profetit alejhi salatu dhe selam. Edhe i qëmë letër, ka diju të Medine se Abu Bekr ibn Hasm që ishte bashkë imam Zuhri që ishte djetari më i madh i kohës pra në Medine. Ky imam Zuhri, si shtotë Sufjani ibn Ujejne, thot ishte djetari më i madh i Medines. Ndërsa një djetar tjetër, Lejth ibn Sa'd thot, por fliste thot imam Zuhri thot, për Kuranin edhe për Sunetin thot, thushë ky nuk ka si ky të fushë. E kur fliste thot për tërhibe dhe tërhibe pra për çështjet e xhenetit dhe xhenemit të botës me qafë, thot edhe thosh, nuk ka si ky përfush. E kur fliste për Ensabut thot pra për historikun edhe për prejardhjen, do të thonë edhe për çështjet e historisë, thoshte nuk ka si ky përfush, ishte pra i kompletuar, ishte njëri shumë i dishëm, i dishëm i kohëve. E ky ka transmetuar 2200 hadithe nga profeti alayhis salam që i ka mbledh ky vetë dhe shkodet dhe më thonë duke i pyet njerëzit ku ishte hadithi duke e mbledh me urdhrin e Umer ibn Abdulazizit, pra imam Zuhri. Gjithashtu i shkrujti, si që tregon imam Isfahani, Ebu Nuaym al-Isfahani thot, në tarikh në Isfahan, në libri në tarikh në Isfahan, pra historia Isfahani thot, Umer ibn Abdulazizit thot, shkrujti thot, i që i letër thot të gjithë vartësve që kishte në për trepat islamë dhe në për qytetet islamë,
që sot është dita me mbledh hadithin e profetit alayhis salam, ku tjetë hadithi i profetit alayhis salam me mbledh edhe me e të muatë. Me lejnë Allahu që leshanu mu, neve do të vazhdojmë tejtën tjetër në shala, ka është Allahu që leshanu mu, edhe do të vazhdojmë edhe më tejtën të ishtë si hyrje, për me ditë se si ka fillu më shkujt hadithi i profetit alayhis salam, Herë tjetër me lejnë Allahu që leshanu do të vëllim ty me dhe më tepër ka historinë e dietarëve të hadithit. Zotë ju ndëroftë dhe Zotë ju shpërblet, sallallahu alaihi wasallam.